me festu, a janë gati shfercerat, a janë gati koreografiat, sepse festa do zgjatë ma shumë, dalimi është i madhë me pi. Po, ashtu është, ne gati kemi linë si gjithmonë, gati jemi gjithmonë ne. Dy avë punë, shumë net pa gjumë, e 4 orë për andeshjes, shfercerat po bëhen gati për festën e madhe. Koreografia është pasqyrë kurave të vështira që ka kaluar klubi, që më në fund, pas 22 viteve, titullit të kthehet në qajrë. Koreografin, që koreografia përmbahet për prej logos Shkupit, kushtuar klubit ton, gjithashtu edhe parola kryesore do tjetë me rahjet e zemrës, ku ndër vite kemi kaluar sfidat, ashtu edhe rahjet e zemrës. Deri në fund kur eksplodoi rahjet. Po, deri në fund kur eksploduan rahjet. Eksplodimi final pritet që të ndodhë 2 javë më vonë, kur pritet që të shpaloset koreografia me përmasa më të mëdha ndonjëherë. Po, diku rreth 100 metra do të jetë koreografia. Do me thënë po, për ndeshjen e fundit. Le të bëjnë inshallah publiku se si gjithmonë do ketë edhe të jenë përgatitur me rekvizita, piroteknika është gati, koreografia është gati. Shkupi sot në qajrë prej ekipin e Renovës, e për ta siguruar dhe matematikisht titullin i duhen 3 pikë. Në ekip për këtë ndeshje kthehet edhe Sandeja dhe Tungji, i cili është golashënuesi më i mirë i ekipit, e që mungoi në ndeshjen e fundit për shkak të kartonave të verdhë.